Përshëndetje, unë jam Marjan Komani, fotograf dhe këtë rubriken falënderit këmë doshë me akushtu dy njerëzve. Ka njësë nështimi me thonë, kjo rëktimi jam i para 2-13 viteve, personi që nështimi me thonë ka përkrovë mas shumë ti edhe pa ditë. Unë e vetë që jam fotograf, ka qenë prindi jam, Bobi. Gjithka ka njësë kur fillimisht më ka ndimun atë pjesën artistike, kur më ka blivi linjën e parë, edhe e këmë vazhdu shkollën fillore për 8 vjetë të violinës, e ajo më ka një mu gogja shumë mund njoftu me artin edhe me pa botën e artis që është duket. Pastaj, këmë vendos me bleni aparat, kam qenë, dhe më thonë, shumë i vogël, është i 15-16 vjeç, edhe këtu ka një përkraje shumë e madhe, edhe gjithmonë në kujdes që unë më konë i sukseshëm, edhe mja ditë rëndësin punës teme. Pastaj, me angazhimin e ti, unë e këmë hapë një studio, që për mu konë shumë andër e madhe me pas një studio, por gjithmonë një stimi babit ka qenë që ti mund është ma shumë. Pastaj, këmë marë në Prishtinë, ku këmë fillu përvojnë temi si regjisur në një medium këtu, dhe gjithdo herë ka thonë që ti du të me lanë atë punë, se mund është ma shumë edhe nuk je për atë punë. Sa do që ka qenë pozitë e mirë edhe për mu konë shumë interesant përvojnë e re, kur diku mas 5 vjetëve, përfundimisht vendosa me lanë punën për shkak të shumë rrethonave, edhe ka qenë shumë interesant, i këmë thirë në shpe dhe i këmë tregu që e këmë lanë punën, mama nuk është gëzu shumë, kështu se babi u gëzu shumë, edhe pse ka qenë ashtë i fakt jo i mirë për shkak se nuk konë shumë i ri, edhe nuk këmë pas nështë shumë tyra dhe televizioni ka qenë i vetë mi bërimi i tyrave, por pra babi ka thonë që bravo se tashtë i kime bati shka tjetër një jetë. Edhe aty prap këmë vendosë me marë një aparat tjetër, edhe ja ka njësë të otimi jam si fotograf. Këke pjesë a parë nështë i që mund ka një mu shumë brenda, por nështë i jo shumë më dok jashtë ose më ekspozu, kurse një i dy që kësha dash me falendru shumë është gruja jeme, e cila është shoqja jeme ma e mira, edhe gjitha më rritat për fotografin, prej që ja kom njësë mu marë me fotografi, ja la asajna për shkak se ka qenë një sprijemi jeme ma i modhi. Është interesant për shkak se kretojnë që partneri është shumë i rëndësishëm, edhe këta unë e këmë një edhe këmë ditë, por dhe i sa këmë përvu vetë, më ka dokë shumë e pabesushme se sa mund të më pas impact një njeri një jetën teme. E kështu që gruja jam e pranvera është njeri që du ma shumë të imbut, por përveç kësojna është edhe inspirimi jemi edhe gjitha mëritat për punën teme dhe i sët e që jëmë shumë i lumëtur, ja la asojna dhe e di që këtë jetën ajo ka më bështet edhe ka më përkra, e përktojmë shumë i lumëtur. Në momentin që e kom njoftu pranverën, ka qenë e televizion, kemi punu bashkë, edhe pas një kohë, jo shumë gjatë më vendosa me lënë punën, pa e pas një ide se që kom me bë, edhe pse unë e kisha aparatin në banes, edhe aparati kishë qëndru ahtu i pëthuaj se për një vjetë, edhe unë nuk e përdërsha, edhe e këshësha aparatin të isha, e kom pas andrë me pas këtë aparat, por tash nuk këmë ime përdur, nuk pëdi. Momentin që e këmë lanë punën, si regjisor, një pej përkrajve matë mëdhoja ka qenë pranvera, përshkak se për mu ka qenë dishka plotësisht e re, edhe loj edhe stili fotografisë teme para 5 vjetëve ka qenë gogja ma ndryshe, edhe këmë pas shumë probleme, mu ime thonë, ashti pak najtësi, ose dyshimet e njerës se qysh ka më shku punë e me si fotograf, por të e pas pranverën, ajo gjithmonë ka thonë që nëse të këtë ty të pëlqen, ti dush me e ba përshkak se kam jo pëlqy njerëzve. Edhe unë ato nuk e kom mëndu shumë mirë, edhe ashtu e më dje, edhe kom vazhdu, edhe kom di që një ditë puna jeme, edhe stili fotografisë teme kam jo pëlqy njerëzve, edhe kanë mundosh njerëz. Kështu që jenë këta dy persona në periudat ndryshme të kohës, që se cili me pozitën e vetë edhe me fjallët e veta më kanë dimu, e që nështi njani pa tjetër nuk ishë bo, përshkak se pjesën e parë tjetës teme, më kanë dimu prindi, nështi më thonë, pa ditën e shumë që jenë fotograf, ose në që mu i me bo që është punën e mje, sa ka besu edhe ka ditë babi që muj, kështu që pjesa e dytë e jetës teme, prej që kom njëftu për anë vjerë, më ka ndimu shumë më ekspozu, edhe mësë me pas ashtu frikë, edhe me pas vetë besim, kështu që këta dy e njësë që unë e kësha dashë mi falënderu në këtë rubrikë.